Tradita të pazakonta të krishtlindjes anembang globit. Në zemrën e Londrës, valet e ftohta të liçenit serpentine bëhen skena e një gare të veçantë noti. Të guximshmit shyten në ujrat e akullta, duke festuar krishtlindjet në një mënyrë trëmbitëse, por plot kuptim. Në Katalonjë, magjia e krishtlindjes merr formën e kukullave të drurit, të quajtura Cagati. Familjet bashkohen për të ushqyer dhe më pas për të zbuluar dhuratat fshehur brenda tyre, duke rikrijuar një traditë të dashur. Çekia ofron një mënyrë të veçantë për të parashikuar të ardhmen në dashuri gjatë krishtlindjes. Të rinjt hedhin këpucët mbi supet e tyre, duke kërkuar shenja për martesën e tyre të ardhshme. Në Austri, figura e Krampusit, një shërbëtor i tmerrshëm i Shën Nikolës, merr rrugën. Ky demon ndëshkon fëmijët që nuk kanë qenë të mirë, duke shtuar një element frike në festimet e krishtlindjes. Japonia ka adoptuar një traditë të veçantë për darkën e krishtlindjes, ku familjet përpiqen të hanë në kafsa. Ky zakon i pazakon tregon ndikimin e globalizimit edhe në festat më tradicionale. Në Indi, festa e krishtlindjes merr një pamje të veçantë me dekorimin e bananeve. Kjo alternativë tropikale zëvendëson temën tradicionale, duke i dhënë festës një prekje unike dhe lokale. Në Suedi, kreativiteti festiv shfaqet përmes ndërtimit të qyteteve të tëra nga biskotat dhe gjengjefili. Kjo traditë jo vetëm që sjell aromën e festave, por edhe bashkon familjet në krijimtari. El Niño Dios në Meksik është një praktikë e dashur ku statujat e Krishtit si bebe vishen me kujdes. Kjo ceremoni simbolizon për kujdesin dhe dashurin për të Krishtin e vogël. Sfidat e zhytjes për kryqin e shenjtë me ujrat e ngrira janë një traditë e rëndësishme në Rusi. Ky akt i guximshëm simbolizon purifikimin dhe rinovimin e besimit. Italia e feston krishtlindjen në një mënyrë magjepse me La Befana, shtriga e mirë që viziton shtëpit, duke sjell dhurata fëmijëve. Kjo legjend shton një element magjik në festime. Në Suedi, tradita e ndërtimit dhe djegjes e jule goat gjigante është një spektakl që tërheq vëmendjen. Ky simbol i krishtlindjes është bërë një atraksion turistik dhe një moment i veçantë i festave. Australis i pëlqen të festoj krishtlindjet ndryshe. Pikniket e natës së krishtlindjes në plazh janë një mënyrë e përkryer për të shijuar festat në nyjet, duke kombinuar traditën me klimën e ngrohtë. Në Filipine, këndimi i kolonave të krishtlindjes deri më der sjell një ndjenjë bashkësie dhe gëzimi. Ky akt i ndarjes së festës me të tjerët është thelbësor për shpirtin festiv filipinas. Darka e 12 pjatave në Lituani është një traditë që nderon 12 apostujt dhe sjell bashkë familjen. Çdo pjatë ka kuptimin e vetë simbolik, duke e bërë këtë darkë të veçantë dhe të mbushur me kuptim. Në Ukrainë, dekorimet me rrjeta merimange janë shenjë e fatit të mirë dhe prosperitetit. Kjo traditë e veçantë sjell një ndjenjë magjie dhe ëndrrash në ambientet e festave. Në Norvegji, festa e krishtlindjes shoqërohet me vizitën e Jule Nissen, një figurë mitike me rënjë viking. Ai simbolizon dhuratat dhe gëzimin, duke e bërë këtë periudhë magjike për të gjithë. Në Etiopi, krishtlindjet janë të njohura për lojrat tradicionale me shkop të quajtura Ngana. Kjo fest sjell bashkë familjet, të cilat ndajnë momente gëzimi dhe bashkëpunimi nëpërmjet këtyre lojrave. Pantallonat e kuqe janë një pjesë e veçantë e traditës së krishtlindjes në Venezuelë. Besohet se ato mbrojnë nga magjia e keqe, duke shtuar një element mbrojtës në festime. Në Danimark, babagjyshi i krishtlindjes merr një udhëtim të veçantë me kajak përgjatë kanaleve për të shpërndarë dhurata. Kjo traditë unike thekson lidhjen e ngushtë të danezëve me natyrën. Posada është një ceremoni meksikane që rikrijon udhëtimin e Marias dhe Jozefit në kërkim të strehimit. Kjo traditë e bën periudhën e krishtlindjes një kohë reflektimi dhe bashkësisë, duke thelluar vlerat familjare dhe shpirtërore.